kam dëgjuar bashkë me të tjerë si që thotë opozita, për. Pra unë thash atë që ata presin dhe atë që thonë. Por mbysish mua se sa do mbushet, pyet pak më vonë sa do mbushet. Pyet tani unë direkt, po, unë do të parë. Ta lesh pak më vonë lojën, po unë po të them që ata thonë që do mbushet 100.000 veta. Në raport me këtë mbushje ose gjysmë mbushje, do gjykojmë sa është takati i Berishës. Po, por, më fal. Jo, po. Por nëse do isha unë në vend e Berishës që nuk jam, në që se vinë mbi atë shifër që Koli tha nuk bëhen 20-30.000 veta, apo asë të zaloshnja, po... Jo, unë thash 20-30.000 janë shumë. Nuk janë shumë për PD, për mua, po... Unë për shto parti janë shumë 20-30.000 veta. Janë pranushëm, po pas një opozitet e shkatruar, pas një uzurpimi gjithë pushtetet nga Rama, mendoj që duke ishte sheshi plot 100.000.